Për ndryshe e nisën e kemi kështu plot ide edhe me mëngjes. Hajde, po vazhdojmë. Enis, ti më tha që ke me u nxe me dru, apo? Gjithmonë me dru, çdo vete keni pas kështu. S'ka do të thot me dru. E vërtet. Pe provojmë këtë zotrin këto. Mirë më gjese, jeni vonë, regull. Për ndryshe, pasa kalu një kohë gja që nuk kam dalë voksa kështu në lidhje direkte në emision, nuk mi me thanë që nuk më kam marrë malli. Nuk, në regull. Nuk po pranojnë dhe rritash, të vazhdojmë. Mirë më gjese, a mund të ime një pytja? Për këtë dimër, a keni vendosë me qka keni me ungro? Hajde. E për këtë pjesën që nuk ndalen? Isha duke e thanë që këtë pjesa që nuk ndalen me u përgjitë nuk më pas ka mungu edhe qaqë. Mirë më gjesi, a keni vendosë për këtë dimër se me qka keni me ungroj, keni bagati? Energi elektrike, s'kemi. Me energi elektrike. Falem ndirit. Nuk po kanë ko me ndalë ardi pra vera. Vec një pytja, për këtë dimër, a keni vendosë me qka me ungroj, a keni përgatit? Jem përgatit me pelet më ungroj. Me pelet? Po. A e keni gjdo vetë kështu? Gjdo vetë. A ka pas raset tjera kur ndoshta e keni jeni nxej me dru ose... Jo, jo, nuk ka pas me pelet. Ka 5-6 vite se kam kaldon edhe me pelet ngro. Sa është i përshtatshëm për juve? Shumë i përshtatshëm. A mendoni që kurse jeni më shumë? Sigurisht. Pas këti viti se pelet janë shumë shtrejnët. Shumë shtrejnët? Edhe këtë vit? Këtë vit? Këtë vit. Sa ju ka pengu kjo? A ju ka bon ndoshta me mendu që me ndru ndoshta mënyren se si ngroheni? Po s'kem mundësi tjetër atër, vetëm me pelet. Faleminderit shumë, faleminderit shumë mirë. Po vazhdojmë tutje. Kemi plot familje që fillojnë duke e mendu këtë punën se si me ngro gjadimrit, që herët ndoshta edhe prej muaj e qershor ose edhe në korrika në gusht, që kur vjen dimri me qenë ashtu shumë të sigurt edhe mos me mendu shumë atë punë më. Në fakt gjatë këti sezoni ka pas shumë vështirësi edhe për gjithë qytetarët, sepse edhe pas fillimit të vitit e gjithë këti ndrimit situatës edhe të rëndimit të gjendjes ekonomike, më pas ka pasu me rritjen e çmimeve, si në këtë rast, çmimi e peletit është rritë shumë, por njëjtë është rritë edhe çmimi i druve. Mirë mëngjese, pyetja tjetër kemi. Për këtë dimër, a keni përgatitur se si me ungro? Si ungro, jo, valla, s'kena përgatitur, se s'kena kushte e rrogat e dapta s'kem, po presim për shtetin, nështë në amysin ma shpejt. Tjetër s'kem, po. Drekull. Po ikin me njëherë qytetarët, një përgjigje thjeshtë edhe po shkojnë. Si që thash, Beatrice ka pasu edhe me rritjen e çmimeve të duhe. E zonën a tha që nuk ka vendosë. Po pra mera, më falë që ndërbreva. Jo, s'ka problem, falë edhe ti mu, se po ndërbrej njëra tjetërë. U falët. Po sigurisht që ka ndiku edhe gjendja ekonomike edhe mundemi me e po shpesh. Beatrice, po ta lu fjallin t'i krej. Beat, lutëm, përfundoje se s'po e përfundoni të dhja dhe s'po mene një vesh. Po vazhdoj me një zotni këto. Vazhdoj, Bea. Mirë më gjesi zotni. Për këtë dimër, a jeni përgatit se si me unëzej? Në regull. Vazhdojmë pra verë nga dyja, po besedojmë. Mas po mundemi edhe dika tjetër me marë, ndështë nga kjo ana tjetër. Po, pa tjetër, një po vazhdojmë.
e nisi po pyet se Ardi me çka ka me u nxe kët vet. E mërdenis. Me nxemje qendrore vllazë. Është rrit rryma. E kam harapun e nisi Ardi. Po. Me nxemje qendrore po thot. Po na përshëndet dikush atje. Mirë, duket se ka lëvizje shumë, por një pjesë e madhe qytetarëve nuk ndalen ose nuk duan përgjigje. Me çka keni më nxej këtë dimër? Me rrim, normal. Me rrim. Me rrim. Mirëmëngjesi. Rregull. Për ngut, për ngut. Mirëmëngjesi. Për këtë dimër, a jeni përgatitur si më ngro? S'ka përgjigje. Enisi po thotë që po ecën më shpejt që më u nxe. Se kemi ftoft. Enisin e pas ka kapi ftohti në palc, më duket. Definitivisht, Bea, të shohin... Po, Arde? Ok, ju shohim edhe nga lartë, të shohim edhe Enisin bashkë me Qeben, a e ka Qeben aty? Po, bashkë me kamerën. Ja, ku jemi? Enis, këthe u me Qeben shohin dhe kamera në alë që e kemi.